Kryetarja e Gjakovës, Kusari Lila, vuri në pa projektin 16 milionësh që ka të bëjë me impiantin e ujrave të Zeza, atë të punësimit, investimet në buqësi si dhe Akademinë Verore ESMA. Më vjen të rikujtoj se qeveria e Gjermanisë mbështet projektet e mëdha kapitale në komunën tonë. Është projekti i trajtimit ujrave të Zeza, projekt ky në vlerën prej 13.6 milion euro, shumica financim përmes Bankës Gjermane për Zhvillim edhe qeverisë zvicrane. Gjithashtu ne jemi përfitues të projektit për punësimin e trive përmes Gizit si komun pilot bashk me dy komunat tjera në Kosovë. Ambasada Gjermane gjithashtu ka mbështet Akademinë Muzikore Evropiane ESMA për vitin e kaluar në Gjakovë dhe do të mbështet edhe këtë vit. Do të kemi një angazhim dhe një prezencë cilën ne me të vërtetë shumë e vlerësojmë dhe besoj që jo vetëm ne si administrat, po gjithë në komunën e Gjakovës duhet ta dinë dhe ta vlerësojnë njëjtë. Ambasadorja e Gjermanisë në Kosovë, Angelika Vjec, premtoi mbështetjen e qeverisë së saj për komunën e Gjakovës. Usually embassies work with governments, but of course to realize Ambasada gjermane ka një bashkëpunim më të theksuar me qeverinë qendrore, por natyrisht që nevoja është këtë bashkëpunim edhe me nivelet lokale. Ne jemi të lumtur që në Gjakovë ka një qeverisje transparente. Gjakova është një shembull i mirë. Ambasada gjermane dhe shteti gjerman në përgjithësi ka qenë bashkëpunues në realizimin e projekteve që sjellin zhvillim në këtë komunë, që të përmirësohet mirëqenia e njerëzve, sepse për ne kjo ka shumë rëndësi. Keni një qytet të bukur dhe ne vim me shumë knaci këtu pasi që dhe bashkëpunim me kryetarën dhe qeverisjen komunale në Gjakovë është mjaft i mirë, i cili do të vazhdoj edhe në të ardhmen me projekte të tjera dhe ato që ende janë në zbatime sipër. Ambasadorja gjermane në Kosovë, Angelika Vjec, gjatë takimit me kryetarën e Gjakovës është interesuar edhe rreth zonës industriale në këtë rajon.